jo vetëm hetimore, por edhe ato të prehershme të kuvendit të Shqipërisë. Me sa duket është një sjellje artifice e cila synon që të krijojë perceptimin në publik se janë deputetë e majorancës që po pengojnë zhvillimin dhe funksionimin e punimeve të këtij komisioni. Nga ana tjetër dua të deklaroj që ekspertët janë duke punuar për planin hetimor të këtij komisioni, pra veprimtaria e komisionit është në zhvillim e sipër dhe gjykojmë se kryetarja e këtij komisioni duhet bashkëpunojë jo vetëm me nënkryetarin, por edhe me sekretarin, pra me gjithë kryesinë e këtij komisioni në mënyrë që veprimtaria të normalizohet. Ju e dini që është zhvilluar vetëm një mbledhje dhe kjo mbledhje u bë e suksesme sepse pikërisht u realizua ky koordinim në kryesinë e këtij komisioni. Mund të normalizohet veprimtaria e këtij komisioni kur ju për tre mbledhje me radhë, zoti Koçi, keni bojkotuar atë? Nuk janë mbledhje dhe ky nuk është bojkot, por i thrasim edhe një herë ndërgjegjës kryetares së komisionit që t'i shërbej me standard parlamentar detyrës që ka marrë përsipër me vendim të parlamentit. Ne sigurisht që jemi të dedikuar për veprimtarinë normale të këtij komisioni, por kryetarja vazhdon të mendoj se është një komandant e komisionit dhe jo thjesht një kryetar. Por a ka të drejtë kryetari e komisionit të thras mbledhje, zoti Koçi? Në këtë rast ju nuk jeni njoftuar? Edhe kryetarja e kuvendit e thret seancën, por pasi organizon konferencën e kryetarëve. Dhe besoj për ju gazetarët që jeni pranë parlamentit dhe kuptoni shumë mirë se si zhvillohet procedura parlamentare e thirrjes mbledhjeve, qoftë të komisionit, qoftë të seancës parlamentare. Pra, ajo është e detyruar në bazë të praktikës dhe kulturës parlamentare të koordinojë me kryesinë e komisionit. Zotë Koçi, ajo i është referuar në 32 të rregullores kur me firmat e nevojshme të deputetëve dhe antarë të komisionit mund të thras edhe kur ka mosdakordësi të komisionit. Pse mungoni edhe kur thirreni me firmat e nevojshme të deputetëve? Edhe njëherë, këtu nuk ka mungesë vullneti, këtu ka mungesë respekti për dinjitetin e komisionit dhe për dinjitetin e çdo antari të këtij komisioni dhe sidomos ka mungesë respekti nga ana e kryetares për kryesinë e këtij komisioni. Kështu që ajo duhet më njëherë të kthej rrugë dhe të mos vazhdojë me pozicionin e saj, e cila është në fakt tërësisht në konflikt interesi, sepse praktikisht ato i kanë nxjerr konkluzionet e hetimit dhe tani duan të bëjnë vetëm një shfaqje teatrale politike. Po deputetë të BS-s, nuk janë në konflikt interesi në atë mbledhje? Me sa di unë asnjë nuk është në konflikt interesi. Zonja Milva Ekonomish e qënë zvëns ministrë në momentin kur janë dhënë ato koncesione, shpohetohen aty. Ka marrë pjesë në qëshën e dokumentacione. Duhet të dini se çdo me thënë konflikt interesi. Dhe i pyetje, zoti Koçi. Edhe njëherë, deklarata e konfliktit të interesit nuk nënshkruhet sepse e kërkon një palë apo një tjetër politike. Por nëse do duhet të nënshkruhet, gjithmonë nëse e parashikon ligji dhe rregulloria e parlamentit. Zoti Koçi, keni edhe një pyetje, duke qenë se jeni tani para gazetarëve, a keni një qëndrim si do të votoni për çështjen e mandatit të ish-ministres Gjaxhka, do të votoni për ta çuarin gjykatë kushtetuese? Nuk kam dalë për këtë, por di të them të paktën nën interpretimin tim që zonja Gjaxhka nuk është në papajtueshmëri mandati. Pra, jo, po ju do ta çoni në gjykatën kushtetuese apo që ta caktoja ajo, ta përcaktoja ajo? Unë personalisht do votoja kundër. Kundër që unë personalisht po. Ky është vot mendimi juaj, jo një votim grupi. Ky është mendimi im. Votimin e grupit do e shikoni në seancë. Faleminderit.